Fansat i përmendin Bes Kallakun gjatë koncertit. Gjensira Myrtezaj thumbon aktorin, i acili është reagimi i saj që nuk duhet humbur. Këngëtarja e njohur dhe shumë e dashur për publikun, Gjensira Myrtezaj është ndër artistet më të përfolura për momentin, teksa këngëtarja i ka dhënë fund martesës disa vjeçare me aktorin Bes Kallaku. E ftuar një ndër klubet në fundjavë, teksa Gjensira ishte duke performuar hitin e saj në bashkëpunim me këngëtarin Bardhi, mashtruese, fansat i kanë përmendur emrin e Bes Kallakut. Ndërsa këngëtarja thumbon me fjalët xheloze, dhe ky ka qenë një ndër reagimet më epike që është përndarë dhe në rrjetet sociale dhe është bërë viral. Kujtojmë që ishte Bes Kallaku i cili zbuloi ndarjen, teksa ka qenë pjesë e formatit Ferma VIP gjatë një puntate të caktuar duke bashkëbiseduar me fermierët ku e ka bërë të zbuluar për të gjithë publikun ndarjen e tij me këngëtaren e njohur. Ndërkaq Bes Kallaku tha se fëmijët e tyre jetojnë me këngëtaren të cilës ju është referuar me titullin Ish Bashortja, duke zbuluar se si janë divorcuar kështu zyrtarisht.